Shëndetit e dashur nxënës, mirë se po takohemi në orën e gjuhës shqipe. Njësia për cilën do të flasim sot është lajmi gazetaresk. Po fillojmë njëherë. Çfarë kuptojmë me fjalën lajm? Lajmi është një njoftim që jepet dikujt me gojë ose me shkrim për një ngjarje të re ose për diçka që ai nuk di. Secila informatë e re e cila përcillet përmes shtypit, radios apo televizionit, qoftë edhe internetit, është lajm. Informacioni është rrethana në të cilën të dhënat dërgohen dhe merren sipas parimit jap dhe marr. Lajmi është lajm atëherë kur mediat i ofrojnë publikut ngjarjen në mënyrë të padjallëzuar, ja sqarojnë dhe ja mundsojnë atij të dëgjojë apo të lexojë. Pra lajmi si informacion bën të mundur komunikimin e ndërsjellët përmes të shkruarit apo të folurit. Ngjarjet e rëndësishme të ditës përcillen përmes lajmit, të cilin e japin qoftë agjenci telegrafike, gazetat, radio, televizionet e tjera. Botkuptimi themelor për gazetarinë është mbledhja, përpunimi, renditja dhe interpretimi i lajmeve që kanë për qëllim të informojnë njerëzit për të rejat. Qëllimi themelor i lajmit është që në mënyrën sa më të thjeshtë të përqojë mesazhin deri te publiku. Andaj themi se lajmi është shtylla kurrizore e gazetarisë. Definicioni për lajmin. Kemi disa definicione të ndryshme për lajmin, cilin e japin ekspertë të ndryshëm. Ekspertët të ndryshëm lajmin e kanë definuar në mënyra të ndryshme. Për shembull, lajmi është pamja e pazakonte jetës, ose lajmi është gjithçka për të cilin njerëzit flasin. Lajmi është diçka e jashtëzakonshme. Lajmi është raport faktik i një ngjarjeje, ajo që gazetari e sheh dhe duhet ta raportojë. Objektiviteti i lajmeve. Tipar themelor i shkrimit gazetaresk është të qenit objektiv, që do të thotë se teksti gazetaresk mbështetet në fakte dhe në prova. Të jesh objektiv do të thotë të thuash një lajm krejtësisht të paanshëm, të verifikueshëm dhe të mbështetur në fakte. Objektiviteti mund të përshkruhet edhe çështë si çështje e së vërtetës, rëndësisë dhe asnjësisë, madje edhe baraspeshës. Ndërsa subjektiviteti është një thënie që pasqyron perspektivën përmes gazetarit dhe është ngjyrosur nga karakteri i gazetarit. Subjektiviteti shpesh ka në bazë një realitet, por nuk mund të verifikohet duke përdorur fakte. Faktorët që ndikojnë në objektivitetin e lajmeve janë të shumtë, për shembull politika dhe qeveritë, pastaj jo profesionalizmi i gazetarëve, presioni dhe dhuna gazetariske e të tjera. Çështjet mbi realitetin dhe objektivitetin e lajmeve qëndrojnë gjithmonë aktuale dhe janë fush interesi për shumë shkencëtar, mediash, politolog, gazetar, filozof dhe për vetë ata të cilët i dëgjojnë apo i lexojnë lajmet. Cili është gazetari? Gazetari është personi kompetent për të dhënë lajmet. Ai përfaqëson interesat e publikut në kuptim të informacioneve që i duhen qytetarit për të kuptuar mjedisin ku jeton. Gazetari raporton lajmin pikrisht ashtu siç ka ndodhur në të vërtetë. Shkruan artikuj që kanë audiencë më të gjerë dhe që mund të kuptohet lehtësisht nga ajo audiencë. Zgjedh tituj të mëdhenj, të guximshëm e interesant me qëllim që të rrëmbejë vëmendjen e lexuesve. Ndërton ndodhit mbi burime të sigurta informacioni dhe nga persona të besueshëm. Ruan prestigjen e profesionit duke kthyer gazetarin përveç se profesion edhe në një mision. Çfarëdo që gazetari shton nga imagjinata e tij, e dëmton objektivitetin atij lajmi, sepse komentet nuk janë detyrë e gazetarit të lajmeve. Gjuha të cilën e përdor gazetari për të raportuar lajmet është e veçantë dhe ndryshe nga stilet e tjera, sidomos nga gjuha e letërsisë. Gjuha e gazetarisë është e thjeshtë, e lehtë, e saktë dhe e kuptueshme. Çfarë ngjarje kërkon gazetari? Zakonisht gazetari kërkon ngjarje që kanë rëndësi dhe janë aktuale, ngjarje që ndodhen në një mjedis të caktuar, ngjarje që përshkruajnë histori interesante ose edhe tragjike,
ngjarje që përfshin konflikte e aksidente ku janë të pranishme personalitetet të njohura, ngjarje me histori të veçanta dhe të jo të zakonshme ose të jashtë të zakonshme. Të dashur nxënës, erdhëm deri tek fundi i kësaj njësie. Janë pyetjet cila do të përgjigjen në fletoret e juaja. Pyetja parë, çfarë është lajmi? Është në pyetje lajmi gazetaresk. Kush është kompetent për të përcjellë lajmin? Dhe pyetja e fundit, pse themi se lajmi duhet të jetë objektiv? Të dashur nxënës, këtu po përfundojmë takimin me ju. Mirëmbështje.